Ja imam në të sfundi tani sepse ka zhvillime në KKV, do tjetë drejt për drejt në lidhje telefonike vetë Ministria Gjaçka, Ministria e Mbrojtjes Olta Gjaçka, e cila ka qënë në bisedime me palën greke. Lidhe me njerë me të zonja Ministre, për shëndetje. Për shëndetje, mirë mbrëma. Atëherë ju keni qënë në një mbledhje, ju lutem nëse mund të na jep një disa informacione se qëfar vendimi është marë në minutat e fundit. Në fakt, si që kam thënë vazhdimisht gjatë ditës sot, kemi qënë biseda kogja intensive me palën greke për lehtësimin e masave. Sigurisht nuk mund të ndikonim regjimin e masave që ata kanë vendosur me të qita pikat kufitare, pra si pasoj e masave që duhet marin për të menagjuar situatën e pandemis në vëndin e tyre. Por si që kam informuar, komunikimi ka qenë në gjitha nivellet, edhe me homologët tanë, ministra, por edhe vetë kërë ministri ka komunikuar disa herë edhe me zyrën e kryeministrit, edhe me ministrin e jashtëm, dhe fatë mirësisht kemi një shpillim pozitiv që pala greke ka vendosur që ta mbaj hapur pikën kufitare 24 orë për të mundur procedimin e sa më shumë udhëtarve për gjatë natës sot, deri për para se të futet në fuqi regjimi i ri, që në fakt do duhet të fillon të nga sot në mes natë, por do të filloj gjatë ditës nesërme. Dhe gjatë gjithë orëve të natës, do të vazhdohet të procedohet me regjistrimin edhe futje në kufirin grek të gjithë udhëtarve që janë të mbërthyrë në raste gjata. Pra nuk është më kufiri orari deri në orën 10, do të punohet për gjatë gjithë natës dhe kjo do të shmangë... Do të punohet për gjatë gjithë natës, po, dhe kjo është një zhvillim realisht pozitiv, se të shpresojmë që do të shfry shumë nga tensioni dhe do të shkurtoj radhën e gjatë. Sërish dyshoj se ky zhvillim do të mund të tërzgjidhë tërsisht situatën, nuk jam me sigurt nga përllogaritjet që bëjmë për momentin nëse të gjithë qytetarët do të mund të kalojnë, por është një zhvillim shumë pozitiv dhe gjatë orëve të natës në vazhdojmë të jemi pranë gjithë secilit, me efektivët e policisë, me efektivët e forcave të armatosura, me ata të emergjencave civile, për të informuar për shanset që gjithë secili ka për të kaluar, duke bërë ato përllogaritjet e kapaciteteve që ka pala greke për të procesuar numrat të testuar udhëtarësh dhe makinash që kalojnë kufirin. Me gjitha të zonja Gjaçka, ju e një shprehur edhe për gjatë ditës duke thënë se kjo nuk është si tendencë nga ana e shtetit grek, por që e tillë është situata për shkak të pandemisë. A e keni parë, me sa shqetësime keni parë situatën për gjatë këtyre ditëve? Ju pa diskutim keni ndjekur edhe prononcimet e qytetarëve thjesht në pikat kufitare, ku në fakt ka patur mjaft tensione, mjaft lodhje, radhë kilometrike. Është pa diskutim shumë shqetësuese, e kemi diskutuar disa herë edhe në nivel njerëzor, patjetër kjo është e trisht për t'u parë që familjet tëra janë të detyruara të qëndrojnë në një radhë kilometrike në zhegun e kësaj kohe të nxehtë që po kalojmë, por ndërkohë e kam thënë, e konsideroj deri diku sigurisht duke mirë kuptuar gjitha arsyet që i bëjnë njerëzit për të ngutur drejt shtetit grek, atje ku jetojnë, ku punojnë, sepse vlen thuhet që janë rezident shqiptar në Greqi, pra kanë dokumentat e rezidencës, një pjesë e madhe e tyre kanë fituar edhe në shtetësinë, sepse këtë tregojnë edhe numrat e atyre që janë regjistruar në kufi, po thuhet se 80% e tyre kanë kartat e rezidencës, ndërsa pjesa tjetër janë shtetas grek me pasaport greke. Arsye më tepër për të mos e parë këtë me asnjë lloj skepticizmi sa i takon tendencës së autoriteteve greke drejt atyre që po shkojnë, përkundrazi, ky është një korridor që është i hapur jo për çdo qytetar, por eksaktësisht për ata që kanë një status veçantë, pra që janë rezident në Greqi dhe që kanë pasaportat apo në shtetësinë greke. Por nga ana tjetër, ajo që ne mund të bëjmë, edhe ajo që kemi dashur të bëjmë gjatë gjithë kësaj kohe, është komunikojmë me palën greke për të bërë çmos që ritmet e procedimit njerëzve në kufi ishin më të shpejta. Sigurisht që kjo nuk varet nga dëshira e mirë, as nga predispozita pozitive që në fakt ne e kemi parë
tek pala greke, por varet edhe nga njerëzit, nga kapacitetet, qoftë në njerëz, qoftë teknike, për të procesuar numra më të mëdhenj të urtarve në kushtet e disa masave që janë të domosdoshme për menaxhimin e kushteve të sigurisë në sa i takon pandemisë që disko kalojmë. Vazhdoj të theksoj që kjo nuk është një situatë normale dhe ne nuk duhet të sillemi normalisht në kushtet kur ka disa masa që janë shumë të rëndësishme të respektohet, në kushtet kur e gjithë bota ka ngrirë nga kjo pandemi e pa precedent që realisht na ka vendosur vështirësi të gjithëve. Kështu që në këtë pikë edhe rradhët e gjata të krijuara vijnë realisht për shkak të masave që merren për parandalimin e infektimit nga COVID-19. Pra nuk ka tendencë dhe nuk ka asnjë arsye për ta parë këtë situatë si diçka që nuk është bërë nga shteti shqiptar. Përkundrazi, këto janë masa që shteti fqinj, si çdo shtet tjetër, i merë për të garantuar sigurinë e qytetarëve dhe menaxhimin e kësaj situate, dhe ajo që mund bëjmë është të negocojmë për lehtësim të masave dhe ashtu siç kemi bërë për zgjatjet e orarit, që sa më shumë ushtarë kanë mundësi të futen në Greqi përpara se të aplikohet regjimi i ri i masave. Pa. Faleminderit zonja Dashka për komunikimin e drejtë për drejtë që patëm. Faleminderit. Ishim drejt për drejt në lidhje telefonike me ministren e mbrojtjes zonjën